Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në këtë fundjavë me dit pas dite. Jemi drejt për së drejti nga ekrani RTS ND me ekipin tim me dy gafore të më sharmante të kryeqytetit shqiptar, të cilët sapo ja përmend të gjithë fillojnë të qeshin. Ata që vdesin për të marrë pak në jetën aktive të showbizit, si shumë rëmuja ka pasur, por që besoj nga e hëna me kismet se ta do ta zbardhim. Se sigurisht Anahit është gjithmonë shumë i përfshirë aty ku ka sherr dhe merr gjithmonë anën e më të dobët sipas Anahit, ose atij që ka të drejtë. Lekraja, përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Mirë, si ju gjetëm. Po bëj gati për Color Day Festival. Aty e kam mendjen, kështu që fjali që do të them, si do t'i prezantoj artistët e tjerë e tjerë, kështu. Pra, do të ketë festa kjo fundjavë, do të ketë ngjyra. Dhe mbi të gjitha do të flasim edhe për një temë në fakt shumë të bukur, të cilën herë pas here e kam trajtuar në emisionet e mia. Por mendoj që të gjithë ata që janë të apasionuar pas mbrojtjes së ambientit, dyrotakun apo biçikletën e kanë një ndër mjetet më të dashura të jetës së tyre. Dhe në fakt të apasionuarit pas biçikletave tani më kanë edhe strehëzën e tyre, një komunitet i dedikuar biçiklet dashësve i quajtur ndryshe dyrotakus, që thashë edhe unë pak më parë. Prej dy vitesh ky komunitet organizon her pas here aktivitete të ndryshme e duket se po zgjerohet çdo ditë e më shumë. Djem dhe vajza jo vetëm që argëtohen, shijojnë çdo cep të Shqipërisë përmes xhirove, por kanë krijuar dhe miqësi të bukura. Dhe sot për këtë arsye kemi të ftuar në studion ton Pierre Noshin, muzikant, përshëndetje, dhe një i apasionuar pas biçikletës, dhe Sajmir Muka, menaxher eventesh, përshëndetje. Përshëndetje. Të dy fansat të dy rotakut. Po, pandash. Dima, po çfarë është kjo iniciativa e këtij komuniteti që quhet Dy Rotaku? Po ka nisë, ka nisë diçka shumë shoqërore para dy vitesh, domthonë kur ishim pandemi. Unë me Sajmir në fakt jemi njoft, jo vetëm nga biçikleta, po jemi njoft nga që Sajmir, domethënë, është menaxher. Edhe më ka marrë telefon për këndutë lokale. Nga muzika, ju ka lidhur muzika për të qenë tek muzika, po aty pam që kishim edhe i pasion për biçikletën dhe vendosëm që i ditë të dilim bashkë, bënim disa kilometra të gjata. Edhe konkretisht rruga parë ka qenë Baldushku. Na u duk shumë e vështirë se s'kishim as veshje ciklista, nuk kishim as biçikleta të dhura për atë lloj terreni. Edhe na u duk shumë e vështirë, por paktën na shijoi sepse ishim njësh me natyrën. Ishte kohë e bukur, ishte diçka, domethënë që edhe ne po venim në sprov veten që a e bëjmë apo s'e bëjmë dot. Edhe kështu ka filluar çdo gjë. Shumë ndryshe nga muzika në fakt. Nga e lind, domethënë ti e kishe përpara se të takosh. Është pasion që më vogli, në fakt me biçikletën jam rrit paktën brenda për brenda Tiranës. Edhe tani sa rritemi rrisim të kilometrat. Kam djalin tim i kam bler 3 biçikleta deri tani, ai hyn një herë dhe lë. Është absolutisht çka ka puna ime te. Ne u nisëm diku te 21-shim duke dhënë pas takimin. Nga Tirana, po. Pa afër me diku vishin nga Shkodra me biçikletë. Po mirë, edhe ne tani kemi të bëjmë kilometra të gjata, rrugën me biçikleta kaq mirë. Rrugën e kaluar kishim kishim rrugë gjatë gjatë. Në një të apasionuar mbas biçikletave. Domethënë nuk kam mjafton lodhja aty. Do të lodhesh akoma më shumë. Ndodhi pjesa prej pandemisë, edhe unë edhe Pieri normalisht ishim bllokuar, edhe ça të bëjmë, fillum duke dal pak nga biçikletë, pastaj dola ditum, Pieri më shkruan video un, bëm rrugën e parë të Baldushkut, diskutuam dhe tani diskutimet tona nuk ishin më ça të bëjmë për muzikën, për eventet, por ça të bëjmë për biçikletat. Edhe avash avash fillum duke ndjek rrugët tjera, bëm pastaj çafkrabën, ndajtin, duke postuar nga që jemi edhe njerëz që postojmë në përfaqet rrjete sociale. Fillon duke na ndjek dhe njerëz tjerë, mund vi dhe unë. E tani është viti i dytë dhe është krijuar një komunitet shumë i mirë. Dhe për sa persona? Po afërsisht çdo javë mund dalin 56 veta, por komuniteti është mbi 200 veta. Por që janë të rregullt, 56 veta janë të rregullt që nuk mundojnë. Ani si utoni gjithë ato veta, sepse ne nuk respektojmë. Na tregoni pak më pas edhe një event së fundmi apo jo. Po fakt vëmë të rregulla, kemi vënë ca rregulla që domethënë kushdo që vjen duhet pak të respektohet. Për posa rregullave rrugore kemi që është domethënë domosdoshme është helmeta, përdorimi i helmetit, sepse dihet që është një sport i çike rrezikshëm domethënë. Nëse shkeli çik shpejtësin apo jeni dishez, do s'do jemi edhe me makinën nëpër rrugë. Po gjithsesi, domethënë mundohemi ta organizojmë sa më mirë grupin. Unë rri zakonisht përpara se Sajmir rri mbrapa dhe kemi pak më kontroll.
Po, çfar ndodh zakonisht? Pra, si organizoni eventet? Çfar bën gjyrotat? Atëherë, lindi krejt rastisht nga fshati i parë, domethënë që fillon me Baldushkun, pastaj filluam duke vizituar të gjithë fshatrat e Tiranës, domethënë se kemi lënë cep të Tiranës pa vizituar. Dhe aty filluam duke na bashkuar njerëz të tjerë, ta pasionum nga bicikleta. Dhe moshat janë të ndryshme, më i madhi është 57 vjeç, është Ardi që e përshëndesim. Domethënë janë mosha nuk është se ja ku janë këtu pamjet nga aktivitetet që kanë ndodhur. Patjetër. Vetëm këtu s'kan helmetin. Jo, këtu jemi nga qësimi për pedalin për sport. Këtu jemi gjithë do pedalin deri tek festivali. Deri atje ku fillon. Po, patjetër. Edhe fëmijë. Shumë interesant. Nga dal. Aha. Dhe aty na lindi ideja që pse mos vizitojmë të gjithë qytetet e Shqipërisë. Madje para 2-3 javësh ishim edhe në Ulqin, edhe që bëmë edhe plazh aty, kemi vizituar shkollën me bicikletë. Bicikleta nga Tirana. Atëherë deri në Shkodër kemi vajt me makinë, pastaj nga Shkodra. Se sa mund ta bëjmë me zemër. Jo, dhe mund ta bëjmë po shumë vapa. Mund ta bëjmë, por shumë vapa, s'na bën më shumë, duhet më shumë kohë. Shkodra, Ulqin nuk është afër. Jo, nuk është afër, larg është atë. Nuk është 30 km. Nuk është 87 km është Tirana Shkodër, po përveç faktit jo nga Shkodra në Ulqin. 30-40 jo më shumë. 42 km është. 42 km, se ne domethënë i dim kilometra. Ne kemi matur mirë këtë gjë. Po sto lodhën kilometrat më shumë se sa të lodh ngjitja, nëse ka shumë ngjitje. Hajo ngjitja, për shkak të ngjitjes e kam lënë biçikletën, se tani. Edhe pjesa ngjitjes, domethënë do pak studim, domethënë pjesa marshëve, ç'a marshësh duhet përdorësh, ç'a biçiklete duhet, raportet, veshja, janë shumë gjëra që po ti mbledhësh bashkë pasaj, ne tani se kemi problem fare të ngjisim, domethënë kemi ngjit normale më të larta në Shqipëri dhe se kemi problem fare. Edhe ku kthehemi jemi të palodhur, nesër vazhdo puna, jeta normalisht. Fillon muzika, fillojnë eventa. Çuna apo janë ka dhe gocë? Jo, kemi edhe gocë. Edhe fëmijë pa. Sa për sa përqind kështu si ndani në përfshirje? Tani normalisht ne bëjmë pak rrugë të vështira dhe nuk është se ka shumë goca, edhe pjesa kësaj që normalisht është më shumë si sport çunash, sepse është pak e vështirë, por kemi edhe goca dhe gocat që janë në grupin ton, edhe kur janë bogara, kanë dalë kampione, kanë marrë vendet e dyta, treta. Super. Kështu që jemi shumë krenar për gocat. Po përzuar më shumë nga gjitha këto kjo frymë. Me këtë pjesën e kompeticionit, ç'a ishte kjo me vende, sepse ka edhe kompeticion në turë? Në turët tona jo, por zakonisht ndodhin ka dhe gara që organizohen gara cross country. Kjo këtu? Shumë diçka e tillë? Jo, këtu jemi te festivali i biçikletave, që u bë me 3 qershor ditën ndërkombëtare të biçikletave. E bëm te sheshi Italia, bashkë me bashkinë e Tiranës. Ishte viti i dytë që u organizuar, normalisht këtë vit ishim më të organizuar, pjesëmarrja ishte shumë e madhe. Jemi shumë të kënaqur, vitin tjetër shpresojmë kemi akoma më shumë dhe të ftojmë edhe vende të tjera, domethënë të Kosovës, Maqedonisë, Malit të Zi, Greqisë, edhe shtetet e tjera pse jo në Evropë. Na bashkohen te festivali i Shqipërisë. Super iniciativë, bravo. Iniciativë vërtet shumë interesante. Besoj ndërtuar pak me muzikë, pak nga të gjitha. Patjetër. Nga të gjitha, kemi të gjitha profesionet e duhura. Kjo është e bukur e sportit që mbledh nga të gjitha moshat. Tani çfarë keni zbuluar me këto bicikleta? Çfarë duhet të kenë veçantë ato nëse nuk do të kesh thjesht një bicikletë për shkuar nga shtëpia në punë dhe anas sjelltas për të bërë atë lloj stërvitje të themi apo rrugtimi që ju keni nisur të bëni? Atëherë, domethënë bicikletat janë të ndara mbas terrenit që do bësh. Nëse do lëvizësh në Tiranë, duhet një bicikletë city, që thënë city bike. Nëse do bësh rrugë asfalt, duhet një bicikletë si ajo ime që kam aty, që është me goma të holla, është aerodinamike. Mund përballoj pak edhe dheun që mos rrshkasësh. Nëse do kemi terren malor ose off-road, është biçikleta që është umbrapa sa i mirë, që është me goma trasha. Ka raporte akoma më të mira edhe për ngjitjen që nuk të lodh. Do të thonë jep këmbë dhe ngjitesh avash pa u lodh shumë. Ti si ja bën ke dy biçikleta në shtëpi, tre? Unë për momentin kam dy biçikleta, kam një biçikletë kursi që është biçikletë për gara, kam edhe këtë që më lejon të bëj edhe pak më shumë rrugë pak më të keqe. Jo të keqe fare, por pak më të keqe. Pra do të thonë për hiking, për off-road nuk ta afron pikërisht ajo biçikletë që ke. Jo, zakonisht biles me grupin nuk para dal off-road, është ai mirë e që del. Po mendon ti investosh domethënë edhe për një shumë asfalti. Po tani duhet pyesim një çike ato shtëpisë. Tani kur shkoni në punë me biçikletë, shkoni nëpërmjet Tiranës.
Nëse është, domethënë që s'duhet marrim shumë gjëra me vetëm me biciklet. Unë paktën me biciklet lëviz në Tiranë. Ne flem me biciklet. Nuk është se. Po më është ato pasioni që thua që, ok, do ta ruaj për këtë fundjavë, ambëlsira për në fundjavë. Gjithë ideja ne kemi shumë biçikleta dhe një biçikletë është vetëm për lëviz për pjesën e Tiranës, sepse zgjedhëm ato biçikletat më të lirë, më të çmtuar, sepse sa biçikleta keni? Unë kam 6. Mirë ka shumë. 6 biçikleta. Po s'është martuar akoma prandaj. Një për qytet, një për off-road, një për... Road, një për asfalt. Një për me gjujtë në blok. Ja, ja. Për gjetë nusë. Një për asfalt që është pak me gropa, dhe më thonë që është bicikleta gravel. Pastaj kemi i bicikletë tjetër që është për malore shumë të mëdhaja. Edhe pjesa bicikletave touring që është për rrugë shumë gjata. Ku mund të bash çanta? Mund të marrësh çanta, domethënë që mund të vizitosh shumë vende, mund të largohesh për 5-6 ditë të udhëtosh me biçikletë, normalisht me fjetë. Tani unë kam dëgjuar që këto biçikletat vërtet të mira, shumë të mira, kushtojnë shumë. Kushtojnë. Është vërtet shumë investim. Atë i them edhe Pierit që ndër shumë të mira që kemi bërë, që kemi kriju grupin, një të keqe është që... U grim nga legët. Po, u grim nga legët mirë, por edhe pjesa që i kemi dhënë shumë rëndësi bicikletës dhe momentin që ka shumë kërkes, normalisht edhe çmimet të rritën. Edhe në Shqipëri, do më dhënë pas pandemisë, po vinë çdo ditë që po rritën më shumë. Të njëtat bicikletat, njëtat marka. Po, më kujtove në fakt një miku tim i cili po më tregon të që kishte djalin të apasionuar pas bicikletave dhe po më thoshte që kishte bërë një bicikletë 1800 euro. Ishte shumë e mirë, por ajo që e kishte stresuar më tepër se mirë që kishte shpenzuar këto 1800 euro. Këto kanë edhe një nevojë për mirëmbajtje her pas here. Absolutisht. Është si si makina. Dhe kishte çuar për ta rregulluar dhe i kishte ardhur djalit dhe i kishte 200 euro e ke mora tha atë bicikletë xhiu. Edhe më ke luajt me ti. Është shumë e Varet çfarë dëmi ka për bicikletës, po që jo, realisht, domethënë bicikleta mirëmbajtja është njësoj si makina. Ashtu ë. Pra ka nevojë për vaj. Do larje, do jo vaj filtre, jo vaj po. Po që do të çëndrimet, për shembull, nëse shtremohen disjet, do të bësh aksesor. Kushton shumë, domethënë mund të shkojë një kosto dhe mirëmbajtja. 200 euro që i ka shkuar miku tuaj, ndoshta mund të ketë pas diçka shumë të rëndë. Edhe varet edhe se si është përdorur, sepse ne i përdorim për rrugë shumë gjata, bëjmë shumë kilometra dhe nuk është se kemi shpenzuar ai shumë, domethënë momentin që ne i bëjmë shërbime të biçikletës, pastaj biçikleta është shumë mirë. Po varet se kush e përdor biçikletën normalisht. A mund ta rishesësh me dietën e çmim që ke bërë? Bëjmë çik ekonomik tregu tani. Qofse i zoti mund ta shesë më shtrenjt po. Ashtu ë. Para ndot. Jep këtë vlerën që kjo ka bërë Ulçini. Po. Biçikleta. Ka histori do. Ka fituar edhe ka stemën e Durotagut. Është biçikletë kampionësh. Pierre, më fal, ju si komunitet, domethënë si organizoni nëpërmjet social media, se kemi një faqe në WhatsApp apo keni një bazë, një kemi edhe grup në WhatsApp që jemi. Keni zyrtarizuar si gjë. Akoma nuk e kemi zyrtarizuar për bazë, kemi domethënë nëpërmjet rrjeteve sociale, Instagramit domethënë që e kemi kryesore, pastaj kemi edhe këto grupet e WhatsAppit domethënë. Gjitha që janë mjete komunikimi që komunikojmë me grupin. Si që pjesë? Bërni dhe këto për zjedhjet ku të shkojmë. Pa tjetër. Në zakonisht të bëjmë... Nuk është që e vendosë një unë të dytë. Jemi tre, në fakt, është edhe Fjordi që përshëndesim. Jemi dhe Fjordin, gjithë ideja që hidhet si ide, normalisht me Pierin jemi vendimarësi që do vendosët kjo, në varsit kozë, në varsit ditës e që do bëhë, do më thonë. Gjithmonë bëjmë sepse ka është pjesa që du ndalin kanë shumë qef asfaltin dhe është pjesa që kanë shumë qef off-roadin dhe mundohemi gjithmonë njërë njavë është asfalti jenë javës tjetër, pastaj është off-roadi. Ne këtu brënda për brënda Tiranës, për shumë, e shohim që ju nuk keni më probleme. Një nga ato është dhe i matë, se është besningi bicikletës bërësoj për më shumë se 20 vitesh. Dhe ta një thotë Tiranës do gjë okej, nuk ka probleme, mund dalër, se për parë, her pasere, rishim të me këtë gjakun e ngrirë që... Ako më rrimë? Keme për diskutuar, ka për diskutuar të këtë pjesë. Gjithë ideja ka shumë ka shumë përmirësim. Jo, ka mallin rrugëve si ja bëni, domethënë kur bëni dilni nga qyteti. Ah, kur dalim nga qyteti, domethënë gjërat kryesore që ne studiojmë është pjesa momentin që do bëjmë filan, domethënë një rrugë që do ikim filan qytet, është pjesa që sa e rrezikshme është si rrugë, sa qarkullim makinash ka, domethënë gjithmonë zgjedhim vende që janë shumë pak qarkullim makinash. Rrugica, kodra, fshatrash, domethënë që ka shumë pak vende që nuk ka. Tani verës, për shembull, vendet bregdetare ne nuk i vizitojmë më sepse ka shumë qarkullim mjetësh dhe nuk i vizitojmë, domethënë shkojmë vetëm pjesën off-road. Ku nuk futet makina, shkojmë ne. Po mirë, pastaj që tieni të paktën që e studiojmë këtë sepse është shumë rrezikshme në momentin që ka shumë makina.
Papa është problem. Pierre, më shumë muzika apo bicikleta është e rëndësishme tani? Unë kam të them të dyja. Atë cilën nuk bën dot në jetë. Të them të dyja, të dyja më frymëzojnë për njëra tjetrën. Domethënë edhe sporti, bicikleta më frymëzon për muzikën dhe muzika një të ngjom adrenalin për të bërë sport. Del shpesh me bicikletë? Unë bëj stërvitje pothuajse për ditë, që bëj edhe indoor. Un kam rënë 20 kg. 20 kg. Që jam më duk shumë në formë. Që vjet Vjet në korrik kam qenë 101.5 kg, tani jam 85. O, më duket shumë në formë vallaj. Vërtet. Jo, por se unë me të drejtën e kam parë së fundmi, kështu që nuk më duket në ndryshim i madh. Ato kisha. Jo, realisht është sport shumë i bukur. Kapja pak po 20 kg sapo më. Po të shikosh fotot e mia dhe të Pierit. Sa i mirë pastaj ka ndryshuar totalisht. Totalisht kam qenë 110 kg dhe tani jam 80 kg. Jam 80.8 kg. Për sa kohë bëhet fjalë kjo? Por gati 2 vite. Që më keni filluar të merrni. Po, që për teleshikuesit që na shohin, domethënë. Dishni dhe nëse bëni pjesë grupit, bën mirë për shëndetin, bën mirë për fizikun, për xhepin sigurisht. Seni naftën. Kujt i thua? Jo, një mesazh kam vetëm për ato që ndoshta po na ndjekin tani dhe janë skeptik që na bashkohen ndoshta për rrugët vështira që bëjmë. Nuk ka asgjë të vështirë domethënë. Mendosh që un kam qenë 100 kg dhe tani ngjis dajtin apo çafshtamën apo krapën. Nuk ka asgjë të pamundur. Edhe u them vetëm që hajdeni, se ju trajnojmë ne. Domethënë unë sa i mirë edhe Fjordi, ju mësojmë se çfarë duhet domethënë për për të bërë këtë lloj rrugësh edhe se si ti bëni. A ka ndonjë moment më fani ose të vështirë tipi çka ardhur dikush i ri që s'ka asnjë lloj eksperiencë me biçikletë që detyrojnë të rini mbrapa, ndërkohë që kurpi ecën. Gjithë ideja, momentin çdo rrugë shkruhet në niveli vështirësisë. Dhe në momentin që një njëri e ka për herë të parë, gjithmonë është pjesa që unë i them, më mirë hajde dalim një ditë veçantë bashkë, të mësojmë gjërat primare, të mësojmë si të vishesh, çfarë biçiklete ke, të bëjmë dhe testimin biçikletës, si të ndrosh marshat. Mund të ndodhi, domethënë që mund ta lidhë biçikleta në rrugë, domethënë janë pjesa që ne i bëjmë. Ka ndodhur? Normalisht ka ndodhur, ne bëjmë servise rrugës, marrim domethënë mjetet tona. Komandare, pompa, pulla. Edhe servise rrugës dhe më e keqja pastaj. Gjemi makinë dhe marrim edhe makinë, nuk është problem, nuk është se mbesim rrugën asnjëherë. Çdo gjë është e llogaritur. Nuk i lënë shokët në mes. Po që e gjithë ideja thjesht është ajo që duhet vish, po erdhë herën e parë, herën e dytë, pastaj e merr veten. Mbete me ne. Domethënë ka rrugë për fillestarët. Patjetër. Ato që na ndiqin tani. Ne zakonisht her pas here bëjmë edhe rrugë shumë të lehta që të na bashkojnë fillestar ose mund të saktoj ditë tjetër që mund të marrim 2-3 fillestar që ti mësojmë këtë pjesën e veshja, ndrimi marshëve dhe edukata për bicikletën, edukata për natyrën, sepse ne kur ikim edhe kujdesemi për natyrën. Nuk e di, si e një me? Nisë një erë, është si një lëvizje green. Jo vetëm se kemi vetëm bicikletën dhe bluzën me logën jeshile, po duke që është një gjëja, ti është një, unë duke një super ide për qunat dhe besoj që momentalisht nuk e kanë këtë gjë në fitim prurëse, sepse i ka lindur thjesht nga një dëshirë, por kur të kalojnë 4-5 vjetë dhe këtë grupit këtë një 2.000 antarë apo 5.000 antarë. Shumë e shumë. Pastaj po dalim biznes, shesim bicikleta. Ja, për momentin jemi vetëm grup shoqëror, mendojmë vetëm që të krejmë sa më shumë miqe dhe të bëjmë sa më shumë grup. Ka përshtypjen se do ju duhen dhe këto gjërat e tjera, pastaj. Na pëlqen edhe kjo pjesa deri këtu ku është, sepse njerëzit e kuptojnë se çdo gjë është jo fitim prurëse, është pasioni për natyrën, për sportin dhe mu thjesht për peshën që kam veç, sa e më fond të anin, nuk jam shumë një njësë. Por, kur është eventi radhës? Eventi radhës është të dielën. Ah, okej. Do shojmë edhe parashikimin e kohës normalisht, sepse do bëjmë... E jep pak keqe. Është pak e keqe. Kemi rrugë pak vështirë. Kemi pak rrugë vështirë, do bëjmë leqe dhe motit, Tamarën, Lëpushën dhe Maja në Vajushës. Ati ku ke qefë të shkoshti. Me makinë ti, sigurisht. Normalisht, do jetë alternume, do më thonë në tre grupe, do jetë një grup që do bëjë leqet e hodit dhe një lepush që do jetë grupi asfaltit, pasaj do jetë dhe dy grupe tjera, sepse jemi munduar të fusim edhe familjarët e atyre që dalin, që s'ka mundësi të vi me bicikletë, ta bëjnë dhe hiking.
Okay. Domethënë, bashkë me biçikletën kemi edhe njerëz që bëjnë edhe hiking majën e Vajushës, është ndër vendet më të bukura në Shqipëri. Perfekt. Është në fakt është një nga zonat më të bukura, unë kam vizituar pas here dhe është vërtet kjo është periudha më e bukur për të udhëtuar pikërisht në atë zonë sepse është jeshillëku, ka çelur çdo gjë, është ende nuk është shumë vap. Nuk është se ka shumë fruta në këtë kohë i manë. Tanë është vap. Çka kemi vënë re ne, çdo vend duhet vizituar të paktën 2 herë në vit. Periudhën tani që lëzojmë temat, edhe pjesa vjeshtes që është shumë e bukur, fantastike, shumë e bukur. E shikon që e di unë. Megjithëse jemi për ditën e emision dhe kemi patur shumë pak mundësi që të udhtojmë sepse fundjava çuditërisht bën dhe shumë të ngarkuara njerëzit. Të gjithë dalin, po Dora ka thënë që do bëjmë një staff retreat, po ta meritoni. Se duhet me punu një herë pastaj. Kështu që Dime, unë më vjen shumë mirë që i keni hyrë kësaj iniciative, sigurisht është një nga iniciativat më të bukura për mbajtur atë par shëndetin tuaj, dhe t'jepni një mesazh shumë të mirë për njerëzit, dhe sigurisht për të ndryshuar edhe atë që është problemi më i madh, siç është ndotja klimaterike, pra një biçikletë është mënyra më e mirë, më e bukur, më ekologjike që të shpëtojmë planetin tonë dhe për veten, apo për planetin, ju keni nisur një gjë shumë bukur dhe mundësisht ata 200 që keni sot në grup, sikur t'i shesin makinat dhe të tentojnë ta bëjnë çdo gjë vetëm me bicikleta, do të kishte qenë perfekt, po avash avash kanë kushtet. Jo, po këtë pjesën ne jemi shumë në rregull sepse asnjëri nuk e përdor makinën vetëm kur duhet patjetër, por ne mundohemi bëjmë këtë luftën, bëhemi një grup më i madh sesa grupi këtyre që ka makina. Okej. Do të rriteni nga vit në vit sigurisht. Shpresojmë që të rritemi sa më shumë. Pierre, me pjesën e koncerteve, me pjesën e muzikës, çka po ndodh tani? Nga heqja e këtyre rregullave që kemi pas nga Covidi, sigurisht është liruar pak edhe janë shtuar eventet, sigur. Deri tani po lëviz. Jam mirë pse. Jeta natës ka marrë një lloj zhvillimi tani po apo absolutisht. Klabe, klabe verore. Aq më tepër që është dhe sezoni verës edhe ka më shumë lëvizje. Shikon, ne herën tjetër do të shtojmë për muzikë, se ti sot na erdhi për biçikletën, po ne të duam për pjesën. Herës tjetër me gitarë. Me gitarë me vete, thjesht. Ti ke një event për vetë biçikletën? Po menaxhon të një event tjetër. Patjetër edhe unë menaxhoj eventet. Normalisht ka vazhduar, ka patur, shohim përmirësinë. Pastaj është pjesa tjetër që tani fillon breakdance dhe përsëri Tirana bie. Sigurisht. Por shumë pëlqe që ka shumë turista. Okej, perfekt. Është shumë mirë. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit. Ju mbaj mirë, ne do shkojmë tani në një hapësirë publicitare, rikthehemi për pjesën e dytë ku do të flasim për muzikë jazz këtë herë. Mos u largoni.